Jos, mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi Delfin për ty dhe për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Po pra, si që dhe ju e that, pra Prishtina, krye qendra e Kosovës, po përballet me këtë problematik të mbeturinave, menaxhimit dhe grumbullimit të mbeturinave. Për të diskutuar më gjërë dhe më gjatë, këtu kam kryeshefin ekzekutiv të kompanisë rajonale Pastrimi, Petrit Reqica. Zoti Reqica, fillimisht të falenderoj shumë për kohën që ndatë për shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Si jemi? Zoti Reqica, pra si që dhe e dëgjuam, kryeqendra e Kosovës, Prishtina, pra po përballet me këtë sfidën e menaxhimit dhe grumbullimit të mbeturinave. Si po qëndrojmë? Fillimisht mirëmëngjesi për gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, në veçanti edhe Prishtinës, me qenë se veç tema që nga për Prishtinën. Realisht, Pastrimi si ndërmarje operon në 6 komuna, nuk i ka vetëm Prishtinën, i ka 6 komuna që në total i bie 1/3 e Kosovës, të cilën e mbulojmë me operim në grumbullimin e mbeturinave. Realisht, nga këto 6 komuna, fatkeqësisht Prishtina qëndron më keq, për faktin se në ndërmarje normalisht ka qenë ndërmarja në situatë jo të mirë edhe financiare edhe në vështërsi të gjendjes teknike të maqinerisë. Mirë po, kështu e kemi gjetë, unë jëmë tash së fundmi atje kryeshef edhe që ka po bojmë gjithë ditë është që po tentojmë me e regulu edhe me ofru shërbime sa ma cilësorë. Normalisht ne operojmë Prishtinë, ne operojmë 24 orë në 7 ditë javës, ma dje dhe sot dhe pse është e dille, sot i kemi 3 ndrimet të cilat operojnë ekipet tona, do të thotë shërbimi si shërbim nuk mungon asnjëherë. Mirë po, a është cilësor, a ka të meta, sigurisht që ka, sepse kemi një vargë komponenta të problemeve të cilat na bin deri te problematika e shërbimit sa më cilësor. Kemi sfida në Prishtinë, sidomos tek pjesa e mungesës së kontinjerëve dhe kamionëve. Në Prishtinë fatkeqësisht operojmë vetëm me dikon afër 19 kamion, mirë po çka mund të sigurojmë është që ne vetëm i kemi ndërmarrë disa hapa rreth rritjes e kapaciteteve me kamion edhe me kontinjer. Kontinjerët nuk janë obligimi Pastrimit, këta do të me pasë qartë, sepse ne si kompanive të më ofrojmë shërbimin e grumbullimit, bartjen deri në deponi. Kontinjerët obligim të kujt janë, zoti Reqica? Kontinjerët janë obligimet të komunave respektive, jo vetëm në Prishtinë, 6 komunat që operojmë ne, janë obligimi komunave respektive të cilat e mbulojnë zonën e vetë. Për aqë sa di edhe kemi informacione, shumë shpejt besoj pritet që edhe Prishtina të furnizohet me një numër të mirë të kontinjerve, e cila sigurisht do ta minimizoj atë sasinë mbeturinave në të cilat hedhen në tokë. Nuk ka zona, për shembull ne kemi mri edhe pse me kapacitete pak më të vogla në Prishtinë, në disa zona kemi arrit me kriju një numër të mirë të kontinjerve, sidomos në pjesën qendër e kemi nisë pjesën qendër, një pjesë të bregu djelit, jo krejt bregu në djelit, vetëm një pjesë, po qka është qëtësu se sidomos të pjesë e qendrës është që kemi një telashe me lokale tafariste që janë, kafiterit, të cilat pavarësisht që kanë vende në kontinjer, zakonisht hasim atë telashen që i hedhen poshtë kontinjerave. Natyra e mbeturinave të kafiterive dihet të restoranteve, janë ushqimore dhe kundërmojnë dhe e pamundsojnë atë mbajtjen e higjienës. Ne tash së fundmi në planin operative, kemi bërë një plan i themi emergjent për shkak të verës edhe volumit. Çka vlen të theksohet është asnjëherë më parë në Prishtinë nuk kanë qenë sasi më e madhe e mbeturinave, qoftë këto që janë ushqimore të përditshme, sikurse ato që janë vëllimore dhe inerte. Vetëm në muajin qershor, korrik, gusht, brenda ditës kemi pasur sasinë deri në 300 ton. Brenda ditës 300 ton, ato dikon sillet mesatarja 270 deri në 300 ton në ditë, që është do të thotë një mos e mbeturinave rekord që nuk ka qenë asnjëherë më parë në Prishtinë. Ne kemi bërë disa matje edhe të viteve paraprake, për mbeturinat inerte dhe të vëllëmshme s'po flasësh, është një numër jashtëzakonisht i madh. Ne në vazhdimsi bëjmë largimin e tyne. Ne kemi bërë pra një plan emergjent operativ, është i rregullt, ku po shkojmë në sistemin 3-në-1,
pastrimi mbeturinave inerte dhe të vëllëmshme, grumbullimi mbeturinave dhe larja dhe dezinfektimi. Fillimisht kemi mri që 3-4 lagjet ma të mdoja të Prishtinës të operojmë me këtë plan. Kemi në cilat lagje konkretisht, zotë Riqiza? Qendrën e kemi, lagjet dalojnë javëm javë, është një farë zingjire, një cikëli zingjire që lagjën e ndronë. Fillimisht e kemi nisë me Dardanin, Ulpionën, Bregun e Djelit dhe Qendrën, pastaj jo do të thotë premten, sepse kjo akcion është i regull të javur çdo të premte. Këtë premte ishim në lagjën e Mshirë, Matine, një pjesë e Bregu Djelit dhe Qendra, dhe një pjesë e vogël e Dragodanit ose Arbris. Për ndryshe, vrejet që ka një numër shumë madhë, është, të them drejten, është, është shumë e qudeshme, sepse ne pranojmë videoinqizimin nga qytetarët të ndryshëm, se si vinë maqineri, kombi, kamion, edhe bojnë zbrazin e sasive të mdoja pranë kontinjerve ta, nuk e di a janë të vedeshëm se një gjë e tillë nuk është e lejushme, fatkesisht nuk ne në shumicën e raste kryjmë shërbime edhe pse nuk janë në domenin e punës tonë, në kuptim të asoj të obligimeve ligjore për t'i kryu ato punë, po e bëjmë me qëllim që të arrijmë ta kemi të paktën një zonë pak më të pastër. Kemi pika të ndihshme në Prishtinë, janë pika të ndihshme ku në kontinuitet kemi këtë problematikën e mbeturinë e njerëzve të bile. Pak më parë, duke ardhur ka kjo pjesa pranë komunës, poshtë në qoshtë të rrugës kishin hedhë një sasi të mbeturina, ajo nuk është, përveç që nuk është në detyrën tonë për t'i pastru trotuaret, e pakta që ka do të kënë qartë dhe qytetarët ose bizneset në atë pjesë ku i hedhën këto, nuk mund të hedhën mbeturinat në trotuaret, sepse të njëta të lëshojnë arom të kundërmimit më shumë. Mirë po, ne sigurisht ne i pastrojmë ato ku i shohme, po nuk jemi në mundësi çdo herë me i pa dhe me i bato, sepse planet tona operative krijohen dhe bëhen vetëm për grumbullimin e pikave mbeturinave. Dhe plani është i përpikt në kohë, sepse ne normalisht nuk po themi se jemi të operu sukses shumë në këtë pikat, mirë po, për aqë sa kemi kapacitete, pe bojmë matë mirën. Fatkeqësisht, maqineria jonë që e kemi aktuale, është një piesë është e vjetruar, shpesh në adhën të lashe dhe kemi vonesa, mirë po këto vonesa gjdo e rikompenzojmë. Po përpichemi me i kompenzu, mirë po nga muaj e 7-orë, 8-orë, ne veç e kemi ndryshu një plan operativ, e dojmë Prishtinën në 5 zona dhe si ndërmore e kom fjallën në sistemin operativ, dhe presim një mbështetje edhe nga komuna me kamion 3. Proceset kanë fillu nga ona komunës edhe me kontinjere dhe kamion. Sigurisht edhe ne si ndërmari kemi ndërmarë disa proceset tjera të cilat presim edhe ne vetë me siguru disa kamion. Një pjesë kemi pritet me siguru me qëra, dere sa të arrim me ba edhe një mos të kamionve një zidhe pak ma fa gjate. Zotë Reqica, unë po në kësha dosh me adresu një kritik të qytetarëve të Prishtinës, pra e kam fjallën tek pazari, tek tregu i gjelbër, aty dhe ne edhe ku Radio Televizioni Kosovës është dhe jemi dëshmitar edhe ne si kolektiv që kemi mbeturina, ku ndërmon ajo pjesë, e gjitha këto. Javën e kaluar kemi bashkëbisedua dhe me kryetarin për Parim Rama dhe kemi qenë bashkë në këtë pjesën ku do të zhvendosët pra tregu i gjelbër, edhe po shpresoj që kjo problematik e të mërshme, kisha me e qujtë, kësoj problematike ti bëhet një zgjidhje, sepse vërtet pjesa e tregut është në gjendje jo të mirë. Në fakt e kjo pjesë, kjo është një ndër pikat që i përmenan që i kemi si ma të ndishme. E para si qështje, të qështje e tregut edhe vetë si kryeshef e kom adresu edhe me drejtore në shërbime publike, po edhe me kryetare në komunës që ta shikojmë mundësin, sepse ne si pastrim, si ndërmore, nuk e bëjmë vendosin e lokacionave apo
largime në lokacioneve, pikave të grumbullimit. Ne ofrojmë vetëm shërbimin, mirë po komuna është ajo e cila i vendos lokacionet. Ai lokacion ato nuk do të jetë ato si lokacion, sepse ne si kompani e para RTK-ja si RTK e ka shërbimin e vetë, ka kontinuerat brenda teritorit vetë objektit. Realisht jo, nuk ka. RTK-ja si institucion i ka 3-4 kontinuera aty pranë. Jashtë po flas, pra në afërsitë të tregut, ku edhe gjithë ata shitës ambulant aty i hedhin mbeturin, atash nuk po them që i keq përdorin apo jo, mirë po jo, nuk e ka mrena institucionit. Çështja kështu, ne me institucione ose shkolla ose radio televizionin në këtë rast, kemi kontratat e veçanta. Në kontratat e veçanta nuk kuptohet që shërbimi kryet vetëm për RTK-n. Dhe në këto situata, ishdo është që të pakten, ndoshta jo të jasiguroni një vend mrena, në njërë që me arrit me siguru të pakten që tjertë mos me jetë. Tek pjesa e shtëpive ane dhe lokale, kryo shërbime derë më derë, dhe pjesa e pazarit, e prap pazari ka një kontrat me neve që është kontrat e veçantë dhe e ka në pjesën e branshme të tregut atje, e ka zonën e caktuar. Ndërsa kjo pika shfrytëzohet, do të thotë, nga të gjithë, qoftë nga lokale, qoftë nga tregtarët, qoftë nga tregtarët ilegal, ato që janë një pjesë e tyre, dhe ata e krijojnë këtë situatë, sepse unë e kemi analizu mirë edhe kemi pa të arsyshme që ajo pikë të largohet nga ato, sepse përveç që ka sasi të madhe të pakontrolluar mbeturina, ato kemi edhe një telashe, një sfid, që rregullisht parkohen veturat ato dhe në shumicën e raste neve na pamundsojnë me bo edhe pastrimin. Kemi raste të shumë të ku na është raportu edhe i kemi me fotografi edhe incizime, ku nuk kanë mujtë me ofru të pak të në shërbim gjatë gjithë natës, sepse problemo që mungën sheja e ndalimit parkimit veturav, policia nuk mund me intervenu në këto raste, ne nuk edhe ma pak kemi mundësi me bo një zgjidhje, shtu që e kemi potenciu. Është një farë zingjiri. Po, ne regulisht sa e na e për mundësi atë pjesë edhe e pastrojmë edhe e dezinfektojmë, po është e pa mundur me mbrim e majtë nër kontrol, sepse atër një sasi është e jashtë zakonshme e mbeturina. Shtu që ne kemi me e shiku prapë situatën edhe mundësin, nëse është e nevojshme eliminojmë krejtë edhe kështu edhe kontrollojmë të paktën sasinë e mbeturina me shërbimin derë më derë ose me lokalet me së cilin veç e veç. Zoti Reqica, a mendon që do të duhe një sensibilizim më i madh tek qytetarët, pra që të dihet vendi ku do të duhej të hedheshin mbeturinat dhe jo jam dëshmitare e shumë herë kur kam pa që një qytetari nuk e hedhë mbeturinën aty ku e ka vendi, pra në kontenjer, por në afërsi. Pra nështa do të duhe një sensibilizim më i madh. Sigurisht, ne pavarësisht vënesat tona që i kemi dhe situatës rështirë si ndërmore, sepse ndërmore në të drejten e kemi gjetë në një bus kolapsit edhe në aspektin financiarë edhe në aspektin e mekanikës, po që kemi arrit me bashkë e kemi zhvillu edhe kemi arrit me kriju një farë stabiliteti financiarë, kjo është një masë e mirë e cila na siguran të pak të ne të fuqizome edhe të arrim të sigurojmë masinerin e nevojshme për me pas shërbimin cilësor. Mirë po krasë, pësaj sigurisht do të një sensibilizim qytetar. Unë vetë shpesh ndodhë reagoj në rjetët sociale kur shë disa video se fotët të cilat plasohen, shien kontinjerë të thate dhe shiet masa e mbeturinave në tokë, sepse nuk e kuptej qka është telasha që nuk hudhët në vendin e durë. Normalisht kemi telashe tjera që normalisht kërkan edhe sensibilizim edhe qytetarën, sidomos në lagjët ku është parkingi lagjës edhe gjindën edhe kontinjerët tonë. Kemi disa lagje, jo numëri vogël, është kogja një numëri madhë, të cilat në hasin vështërsi në operimin tonë, sepse i blokojnë kontinjerët tonë. Kontinjerët përveç që duhet të tërhiqen deri te kamionet tonë, e ka një sasit madhën beturina, diko një 1100 kg të cilat duhet me u tërjek. Edhe është e pamundën kur veturat e blokojnë atë pjesë. Normalisht kemi edhe telashën me mbeturina inertet vëllëmshme, kove të fundit e kemi pas një numër shumë të madhë ku në kontinjerë tonë janë hedhë materialet forta, ndërtimore, plaka,
Shtretër mobile. Shtretër mobile. Mirë po shtretër edhe mobilet i vrejmë edhe i hasim edhe i largojmë, po të lasha është që kur hidhëm materialet forta, beton edhe këto, e mbi to hidhët si për edhe mbeturinat, punëtorë tonë nuk janë në gjendje me e po qka ka brenda dhe në momentin që ato fute në sistemin e kamionit tonë, potencialisht kamionin atë moment del prej funksionit, sepse nuk është i destinum edhe i projektum për materialet forta dhe kryen shkakton dame të parikuperushme të ndrejten, sepse në këto situata kamionet ton minimum marin 2-3 javë për me u regulu, për arsye që prishet vërtet janë të mdoja dhe janë dishme. Këto i këshim bo apel nesin dërmare gjithë shtetarve të kemë të pak të në konsiderat, ne edhim edhe mirë kuptim realisht, sepse kemi mungesa, kemi telashe, mirë po këto shumë shpet pritet me evitu. Ne kemi një afat që presi me mri me afru një shërbim, mirë po kërkojmë nga ona aty në të paktën të kenë në konsiderat që pavarësisht që ndoshta është më e lehtë për ta të i hedhin beturinat e forta në kontinjer, mirë po në fund të fundit më mirë është tjenë ona është sepse të paktën që atë domin e madhë material në ndërmarin nuk e pësojmë. Për ndryshe, ne kemi një ekip të veçante cila merë pjesën e mbeturinave inerte. Qka jemi të bo në këtë pjesë dhe në këtë drejtim, e di që me komunën kemi diskutu shumë dhe me drejtorinë e shërbime publike, pritët të caktohet një lokacioni veçantë për këtë lojnë mbeturinash. Sigurisht, ne si ndërmarje jemi duke analizu ekipën e përshtatshme të cilën do të bëjmë me orarën për qytetarët e Prishtinës, do t'i caktojmë 2 ose 3 orare kur mund të hedhen beturina, të pak të nëse do t'jen ekipe tona në atulajë dhe do t'i hedhen direkt në kamionët tona, po pajise tona, dhe ne do t'a bojmë transportin deri në deponin e përcaktuar nga komuna. Shtu që kjo është një pjesë e tyne. Një pjesë tjetër që kemi të lashë është edhe shfrytëzimi i kontinjerve nga ona e bizneseve, e cila ja pa mundësën qytetarëve të paktën ose vjen deri te ajo pjesa ku çdo herë kemi ankesat të kundërmimi apo sasia e tepruar e mbeturinave. Ne edhe në këtë pjesë kemi planifiku një plan për të cilin po besoj nga viti i arshëm në janar 2024 do të fillojmë ta zbatojmë. Dhe ky plan po besoj do të pasoj edhe me gjoba, sigurisht se nëse sensibilizimi nuk do të ketë efekt atëherë. Realisht, regulorja për nëse nuk a bëj për gjobat atje mandatare e përcakton një gjobë deri në 500 euro që për ata të cilët i edhe mbeturinat në vene ku nuk janë të caktuara. Sigurisht ne je kemi diskutu edhe me drejtorinë e inspekcionit krimin e një tasforcët përbash në mes ndërmarës tonë dhe inspekcionit. Shumë shpejt, kjo dhëtë filloj të zbatohet shumë shpejt. Sigurisht edhe për bizneset të cilat nuk paguin shërbimet ose kanë operoj me operator privat dhe të njëtit në mosën 90% i shfrytëzojnë kontinjerët tonë, sigurisht asa ta nuk dhëtë i lejojmë, sepse kjo nuk është e drejt të pakten nga komuniteti i lagjës ku shfrytëzojnë kontinjerët, e ashtë më pak është ma shumë edhe nga ona e ndërmarës tonë ku normalisht ne kryojmë shpenzime, sepse gjdo bartje që e bojmë në deponi, ne paguim kostën në deponi, paguim amortizimin e mjetëve, punëtorve, këto krejtë, dhe në saldën totale ne operojmë në shumicën e rasteve në minus, sepse x operator privat mbuloj një piesë dhe mosa e madhe e mbeturinave hedhet në kontinjerët tonë. Ne do t'i bojmë disa, e kemi planifiku një ekip, ne kemi kontrolën tonë internet mbranqme, e cila mire specifikesh me këto punë, nga e honi ata veshën me një aktivitet të tilë, po besoj kemi me mëri me e kufizu në deri në mos modë të pakten, me e kontrolu hedhin e mbeturina apo shfrytëzimin e kontinjerve të komunitetit lagjës nga bizneset. Dhe, zotë Reqisa, pra, këto planet e përmirësimit të gjendjes, pra, kur saksisht pritet të realizohen dhe të kemi një Prishtinë, një Kosovë realisht më të pastër? Po se Prishtina, kryeqyteti, normalisht është e nevojshme.
sepse në do të me pas qarë që në Prishtin nuk krijojmë beturina vetëm banor të rezident, në kemi banor të cilët vinë edhe në baza ditore, edhe të gjitha ta banor krijojnë masan beturina. Normalisht për këtë fakt edhe verësve që kemi pas atë numër enorm të sasisën beturina. Ne i kemi caktu disa afate, disa prishmëri të cilat i kemi, bashkë me komunën, deri në fund të muajit të ardhshëm presim që të bëhet furnizimi me kontinjer të ri. Gjithashtu, komuna e ka nisë procesin e furnizimit me kamion të ri, edhe ato e presim që deri të fundi vitit, deri ka dhjetori në afatet maksimale, po flasë, se gjitha e pi referohme afatet maksimale, të sigurohet, ndërsa na si ndërmarje që kemi arrit me bashkë, kemi njësë procesin e marrës me qiratë kamionve për grumbullimin e mbeturinav. Normalisht jemi duke planifikua dhe blerjen e disa kamionve vetë si ndërmarje, me qenë se vesh kemi arrit me këtë bilancin pozitiv financiar, kjo na jep një mundësi me kriju investime, ti themi kapitale. Gjithashtu kemi siguru disa mjete tjera të cilat jenë të nevojshme në bazë të marveshjeve të bashkëpunimit. Ne me këtu në komunën e Prishtinës aktualisht në bazë atë rregull të javore kemi marrëdhënie bashkëpunimi në ndim të ndërsjellë me tri komuna, me tri ndërmarje lokale, kështu që kjo na ka ofru një rezultat jashtëzakonisht shumë të mirë, sidomos në aspektin e grumbullimit beturinave inerte dhe të vëllëmshme. Pra po e shujzoj momentin me që jemi drejt për drejt. Maksimalisht janar 2024, po besoj kemi me pas një gjendje shumë atë mirë se kjo që kemi aktualisht. Normalisht gjdo herë ka mundësi për ma mirë e ma mirë, edhe ato ku ka mundësi për ma mirë, gjdo herë kemi me bo tentativat me bo mirë. Pra të gjithë së bashku, edhe ju si ndërmarje, edhe ne si qytetarë të jemi më të ndërgjeshëm, pra të ruajmë kryeqytetin, të ruajmë ambientin, edhe po shpresojmë për një Prishtinë, për një Kosovë më të pastër. Normalisht. Në fakt, peshrujtëzoj rastin me qenë se jemi në televizion publik edhe besoj që shikueshmëria është jashtëzakonisht e madhe, presim përveç mirë kuptimit dhe durimit të qytetarve, të kemi edhe një bashkëpunim të ndërsjellë, sepse tash kohëve të fundit e shoh që kemi rregullisht që na dërgojnë video, foto, këto na animojnë, sepse a mund të qalojmë edhe ne si ndërmarrë ekipet tona, mundemi, mirë po ne kemi një sistem të monitorimit që kemi përmes GPS-ve të gjithë kamionve tonë, pajisjeve tona, dhe ne saktë dim a është kry shërbime, a është nuk është kry. E kemi një planifikim kur ka vonesa apo prishje të kamionve tonë, me njëherë presim që nga muji i ardhshëm të krijojmë edhe vefaqen tonë tre, që do të jetë një vefaqe bukur e sofistikume dhe do të jetë gjithëherë me informacione për se cilën lagje, në rrasë se kemi nevoj një aktivitet me ndërmon lagje, po besoj ne do dalim, do të bojmë publike edhe mënyrë që me pas një kontent, një ndërlidhje ma të madhen mes qytetarve dhe neve si ndërmarje. Presim nga ta bashkëpunim shumë të madhë, sidomos të kë pjesa e hedhjeve që të them ilegale, sepse këto natyra e hedhjeve në beturina inerte dhe të vëllëmshme është pjesa ma e shëntume që aktualisht jemi tuke përjetu në Prishtinë, dhe ato në shumicën e raste po bëhen nga personat e pandërgjeshëm, të cilët përveç e rrezikojnë lagjen, normalisht e rrezikojnë edhe imazhin edhe të ndërmarrjes tonë, po edhe vetë kryeqytetit. Andaj pres prej anës qytetarëve një bashkëpunim, e mbi gjitha edhe një mirëkuptim, sepse jemi duke e zhvillu ndërmarrjen edhe pritet që shumë shpejt edhe të rifunksionalizojmë, për them me plot kuptimin e fjalës, në mënyrë që të ofrojmë shërbime sa më cilësore. Shërbime cilësore besoj do të vrejet qysh vitin e ardhshëm, janar 2024, po besoj këto e prishmërit maksimale, po mund të them që do të jetë e pa diskutushme kjo pjesë. Pra po shpresojmë për një Prishtinë më të pastër. Gjithsesi, faleminderit shumë. Faleminderit shumë zoti Reqica për kohën që dat për ne. Delfina. Nëse po më dëgjon, nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër për zoti Reqica, atëherë unë kisha me ua kalu.
Faleminderit shumë se s'kemi edhe më shumë kohë. Faleminderit Vjos shumë për këtë intervistë.